Pikërisht e kjo, pse po thua që nuk mundet tek mjekësi, pra nuk munden m'ja besu plotësisht një robote, një operacion? Po sepse ideja është për shembull, nëse ne do futemi në kirurgji, planin, organizimin e operacionit, të gjithë procedurat do t'i bëj pikërisht pra një mjek, një kirurg, profesionist që do menaxhoj pikërisht pra do menaxhoj sistemin robotik. Dhe ky kirurg trajnohet për ta përdorur sistemin robotik për të realizuar kirurgjinë, po sigurisht që nuk mund ta lëmë edhe krahun robotik vetëm, por që është një staf mjekësor që përkujdeset, e azornon, e mirëmban etj. Një tjetër gjë për shembull, ajo që mua më ka ndodhur në vitin kur kam mbaruar fakultetin unë në vitin 2010, domethënë inxhinierinë e fizikës biomjekësore, ne kemi bërë matematik, fizikra pafund dhe për zgjidhur një ushtrim shumë të vështirë, të komplikuar pikërisht, ne na duhej minimalisht një gjysmore për të analizuar, ndërsa sot un kam bërë diçka thjesht pas dite për të shplodhur, mora një ekuacion shumë të vështirë, e uploadova në Copilot apo ChatGPT, ua më e ardh. Po si ka mundësi për 2-3 sekonda magjeti zgjidhen bashkë me procedurat. Pra e shikon çfarë po ndos, po rrit produktivitetin, po rrit shpejtësinë, ti zgjidhim gjërat më shpejt. Në sektorin e IT-s, unë si një specialist i IT-s, para 20 vitesh lodheshim për të konfiguruar, programuar ato servera, bla bla. Kurse sot janë çdo gjë automatizuar, software janë